ekskluzive në Rubikon. Kryeministri Abdulla Hoti ekskluzivisht për Rubikon flet për detajet e samitit virtual të Parisit. Çka u diskutua në takimin online mes Hotit dhe Vučićit? Cilat ishin reagimet e ndërmjetësuesve Macron dhe Merkel ndaj fjalimit të Hotit? Po presidenti serb si komentoi? A do të ndodhë takimi i Saintës në Bruxelles? A do tjetë Vjosa Osmani pjesë e grupit të dialogut në munges të presidentit Thaçi? A është i gatshëm për kompromise me Serbin? Këto dhe shumë ekskluzivitetet të tjera rreth rifilimit të dialogut me Serbin mund t'i mësoni sonte në Rubikon me kryeministrin Abdulla Hoti, duke filluar nga ora 20:45 minuta. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Birra Peja, Interex, Mobilje Karagaç dhe Cima Construction.